Pas fortunës e largimeve, ekipi flamurtarit është gati të nisë një epokë të re. Sot presidenti i klubit Sinani Drizi ka prezantuar trajnerin e ri të ekipit, i cili sipas drejtuesve të klubit do të ndërtojë një ekip të denjë për të përfaqësuar Vlorën. Gugash Magani, një emër i njohur për Superligën shqiptare, do të jetë timonieri i ri i flamurtarit. Bashkë me Maganin është prezantuar dhe zvendës trajneri Klodian Dervishi, si dhe futbollisti Astrid Fazliu, i cili është edhe blerja e parë për sezonin e ri. Nuk kam çfarë të premtoj, vetëm se një gjë është e sigurt që do bëjmë të mirën çfarë kam unë. Të gjithë kapacitetin tim përdon maksimumin dhe pastaj çdo gjë do të dërgoj fusha e lojës. Mendoj që është momenti i dur që jam kthyer te flamurtari. Shumë mirë, shukur Zotit, jemi edhe në periudhë pushimi, do punojmë fort që të shpalosim pra në fushën e lojës të jetë një flamurtar mendoj më ndryshe. Edhe ta çojmë aty kur i takon kësaj fanelle që për mua është e lavdishme. Me ekipin e flamurtarit, Magani ka nënshkruar një kontratë 3-vjeçare dhe objektivi i dhënë nga drejtuesit është respektimi i fanellës dhe fitoria e çdo ndeshjeje. Gugash Magani ka drejtuar flamurtarin edhe gjatë viteve 2009-2011, ndërsa në karrierën e tij ka provuar të drejtojë edhe Shkumbinin, Besën, Tiranën e Teutën.